Edi Rama përmbyll një tjetër bashkëpunim kësaj radhe me Aleancën Popullore që përfshin 12 forca televizisë Çame, të drejtuara nga Artur Dojaka, si dhe me Demokristianët e Zef Bushatit. Dërsa pak më vonë Rama ka firmosur edhe Aleancën me Demokracinë Sociale të Pascal Milos. Bisedimet u zhvilluan pas ditën e të martës në zyrën e Kreut Socialist dhe pas tyre Rama ka reaguar edhe ndaj Aleancës së Djathtë, duke thënë se aty u mblodhën të gjithë plerat e politikës. Për çdo që e ndjek politikën në këto vite, nuk është gjikundi një koalicioni djath, po është një qëndër grumbullimi mbeturinash politike pas rënimit të 8 vjetë. Mbeturina republikane nga shpërthimi i korupcionit në Gërdec, mbeturina monarkiste të mbretërisë zulumeve këtu afër Ministrinë e Mbrojtjes, mbeturina demokristiane disa llojeve të mbledhura në rrugën e ateizmit korruptiv, mbeturina balliste nga koteci i pulave të korruptuara të oborit pushtetit Saliut. Aleatët e rinj fitore në zgjedhje. Jemi këtu pas konsultimesh të një pasnjëshme me komunitetin Çam dhe mbar shqiptarët e kudo ndodhur që e mbështesin kauzën tonë. Jemi këtu sepse gëzojmë mbështetjen e faktorit ndërkombëtar për ta zgjidhur drejt çështjen Çame, ashtu siç e kërkon e drejta ndërkombëtare e lirive të njeriu. Është një marrëveshje më e mira e mundshmja në rrethanat në të cilat ndodhemi, sepse mund kishte edhe më të mirë akoma, por gjithsesi ne mirë kuptojmë vështirësitë në të cilat ndodhet tashmë koalicioni ynë për të formuar plotësisht të gjithë ansamblin e vlerave opozitare për të garantuar fitoren në 23 qershor. Problematika që ka pasur ky kampi i madh i demokristianëve në Shqipëri na bëri që të marrim një vendim për t'ju bashkangjitur këtij koalicioni të majtë me emërtesën Rilindje, e cila normalisht i përshtatet edhe demokristianëve, mbasi edhe ne kemi menduar dhe punuar për një rilindje demokristiane.